shkruan me robaze. Sali Berisha poston çdo ditë nga një foto apo video që i kujton vetes kohën kur ishte në pushtet dhe i adhuruar nga turmat. Herher, gjen fjali patetike të ti, her fotografi që autosugestionojnë dhe i poston si kur i akërret dikujt që e ka harruar kush është. Po kujt i akërret? I akërret Lulzin Bashës? Ndoshta dhe ati, për ma të i shko mundimi kot, dhe kur e puth dhe kur e pushtyn. A i ka vendosur të bëj si kur nuk ka pun me halin e Sali Berishës, biles për dit bën nga një gjest që i angre nervat. Ja për shumbull, sot ka bërë një deklarat të fort, ka akuzuar Edi Ramën se ka emëruar inspektor në policinë ndërtimore të Veriut, person që mendohet se ka lidhje me Tom Doshin, dhe duket që nga angazhimi politik ka. Partia Demokratike ka dalë në konferencë për shtyp dhe akuzon Edi Ramën se po mbështet njerëz të Tom Doshit, që është në listën e zezë të SBA. Tani nuk jemi ende të qartë nëse Edi Rama po i bën ndonjë nder Tom Doshit apo i ka marrë ndonjë mbështetës Tom Doshit, por PD është politikisht korrekt kur kërkon llogari për këtë çështje. Problemi që ka Partia Demokratike është inspektori i ndërtimit që ka lidhje me Tom Doshin. Është pak a shumë sikur tankohet Edi Rama që PD po mban në punë Lulzim Bashën, që ka lidhje me Sali Berishën, që është koleg me Tom Doshin në këtë historinë e listës së zez, por me akuza më të rënda. Dhe mendoj se Lulzim Basha e di këtë hall, po bën sikur nuk e ka mendje dhe bën sikur i flet Ramës të dëgjoj Berisha, ndaj akrimi i Saliut është i padobishëm. Nëse ndaj Lulzim Bashës, Edi Rama do të ketë shumë malore rrugën e qeverisjes këtë mandat, nëse do të tentojë të flirtojë me Tom Doshin, por PD do ta ketë të mbyllur çdo rrugë nëse mendon se do të bëj betejë për të mbrojtur Sali Berishën. Për ironi të fatit, Sali Berishës do t'i duhet të mbrojë Tom Doshin për të mbrojtur veten, dhe në këtë pikë ai duhet të frymëzojë aleancën Rama-Doshi. Por Lulzim Basha duket se është vigjilent, pasi nuk do ta ketë vetat hall nesër. Ndaj Berisha i hakërrehet kot me foto e video. Lulzim Basha e di që Berisha me zimori 1% të votave në kryeqytet, disa herë më pak se djem dhe vajzat e reja që askush nuk i ka njohur 2-3 vite më parë. Ndaj nuk impresionohet nga postimet e tij. E vetmja gjë që mund ta vërë në pozitë vështirë Bashën është ajo që ai quan aleanca Rama-Doshi. Ndaj sot i ka çuar fjalë Ramës mos ta vërë në siklet, se nuk ka si e heq qafe Berishën në shtator, nëse ai bën pazare me Doshin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.